Faleminderit gjithëve. Shumë shkurt do flas se nuk vlen flasësh gjatë në momente që duhet bësh më shumë se sa të flasësh. Padyshim që kam një pyetje që më pëlqen shumë dhe ja bëjmë njëri tjetrit besoj. Ne që merremi me politikë. Kur do vijë ajo data dhe dita në cilën të rinjt do ndjehen më mirë që kanë arritur moshën për të votuar sesa moshën e patentës. Çështje e madhe në fakt. Sepse në fakt me politikën kemi probleme të mëdha ta bëjmë besueshme, ta bëjmë bukur, ta bëjmë gjithë përfshirëse dhe ta bëjmë vendimarrëse për atë që është e reja e qesh të vjetrën, thuhet kudo. Në fakt ne jetojmë në një vend në të cilën kultura e aktivitetit, e të fortit, e atij që bën të fortin, në një mënyrë apo një tjetër besoj që në brezin tuaj ka ardhur momenti të themi ca të vërteta të vogla, por shumë të këndshme, që kur vjen një fytyrë gjithë agresivitet përpara dhe gjithë të prej të fortit vjen t'ja përplasësh fytyrës, siç do të po, okay. Vjen t'ja përplasësh fytyrës, po kur vjen një fytyrë e qeshur si të gjithë ju këtu, vjen t'ja japësh fytyrë zgjidhjes. Dhe ju të jepni. Kryetari, kolegu im Gjek Markaj, Luani, i thirri të res, dhe ju jeni e reja, sepse thuhet e reja është ndryshimi. Keni një avantazh shumë të madh. Nëse nuk ju pëlqejmë ne, lëvizni nga ne. Na bëni që ne të lëvizim drejt jush. Këtë kjo është detyra juaj. Dhe ne duhet vim drejt jush. Se këto 30 vite tranzicion që diskutuam deri tani është si fabula e breshkës me lepurin. Lepuri u smur një ditë dhe kishte vetëm breshkën, si ato xhaketat e vjetra dhe karriget e vjetra miq. Dhe i thatë, lutem shkolle, emro doktorin. Kaloj gjysëmore, tre qarekore, asë gjusë pëndodhë, dhe lepuri filloj të malkonte dhe tha, për dreqë, ta kam vetëm një mike, këtë breshkën e vjetër. Dhe, mbas i e malkoj se doktoris, po vinte, u hap me nga dalë dera. U hap dera, koga e breshkës aty dhe tha, shiko mos malkoj shumë se shkoj fare. Kështu që... Mirë është të kesh edhe breshka në këtë jetë, sepse mençuria e ka pjesën e eksperiencës dhe përvojës brenda. Pa diskutim, çështja e qenurit të ri është në shpirt përveç se në trup dhe kjo mbetet një e vërtetë e madhe, por nga ana tjetër një gjë është e vërtetë. Për shumë gjëra rinia mund mos ketë drejt. Për të gjitha ndoshta jo, po një gjë është e sigurt, shoqëritë dhe politika që nuk i dëgjon rinin dhe forcën e tyre për ndryshim është gabim. Kështu që unë uroj që të kuptoni që jeni duke marrë pjesë në ndryshimin e historisë së një qyteti që me gjithse ka bërë zgavër bukurin, bukurën nuk e më poshtë do të është e bukur prapë. E pra, për mua është shumë e bukur që jeni këtu sot në një moment shumë të rëndësishëm të historisë së Durrësit dhe të qeverisjes dhe jam që me Luanin do të keni një bashkë qeverisës se unë e njohë që është nga ta që do shumë të delegoj punët, se sot kriteri i parit që qenurit i ri në mentalitet është të punosh në grup, dhe s'ka më mirë se sa t'jeni ju grupi që do punoni. Faleminderit.